Familia Durdaj kërkon spak të ndryshoj kualifikimin e veprës penale për ish ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu nga shpërdorim detyre në vrasjen rrethana cilësuese ose vrasje me dashje të tërthorë që do të thotë nuk donte pasojën, por e la të ndodhte. Kërkesa është depozituar të premte në prokurorinë e posaçme nga bashortët Feruzan dhe Zamira Durda, që në tragjedinë e 15 mars 2008 humbën djalin e tyre 7-vjeçar, Edisonin. Ata u paraqitën sërish në spak duke dorëzuar me shkrim pretendimet brënda afatit 10 ditor nga njoftimi i akuzës për ish-ministrin. Më 11 janar, tre prokurorët, Klodian Brau, Altin Dumani dhe Arben Kraje, komunikuan Fatmir Mediut, akuzën për shpërdorim detyre dhe shpërdorim të detyrës në bashkëpunim në kuadrin komandues ushtarak. Ish-ministri e cilësoi me prapavi politike akuzën dhe IT, ndërsa avokatët Henrik Ligori dhe Ardian Visha e quajtën absurd vendimin e prokuroris. Ata pretenduan se është një akuzë ngjizur nga hiçi, dhe do të kërkojmë pushimin e çështjes. Pas marrjes së pretendimeve të palëve, SPAK pritet të dërgojë çështjen në gjykat, ndërsa gjyqtari paraprak do të jetë ai që do të vendosë nëse do e kalojë për gjykim me provat e paraqitura nga prokuroria apo do të pranojë pretendimet e mbrojtjes. Në mars të vitit të kaluar, SPAK kërkoi rigjykimin e Fatmir Mediut, pasi akuzon si që nga ish zyrtarët përgjegjës për tragjedinë e Gërdecit, ku humbën jetën 26 persona dhe qindra të tjerë mbetën të plagosur. Më herët avokatët e Mediut pretenduan se rihapja e dosjes Gërdeci ishte në shkelje të ligjit të parimit të gjithë së gjykuar, shkelje e konsideruar si pas mbrojtjes edhe fakti se një gjykat më e vogull prishi vendimin e gjykatës së lartë. Çështja ndaj ish-ministrit Fatmir Mediu u mbyll më 14 shtator 2009, kur ai u rizgjod deputet pasi avokatët të mbrojtës në ato kohë argumentuan se hetimi ndaj tij bëi vetëm pas autorizimit të kuvendit për heqjen e imunitetit. Ishin familjarët e Edison Durda, 7-vjeçari që humbi jetën gjatë shpërthimit, që e vendosën në lëvizje SPAK për të rehapur dosjen Gërdeci.